Një biznesmen plakash në Fier u ekzekutua brënda në mjetin e ti tip Audi. Agronimera I po shkonte në pun, kur u vra me armë zjarri. Gjera ndodhi në qëndër të Fierit në një parkim privat pranë vëndit të quajtur ish mapot në Fier. Krimi është kryer ndërsa drejtuesi ka dashur të largohet nga parkingu. Ai është qelluar nga një distancë afër dhe dyshohet me silenciator. Në vendin e ngjarjes u gjetën 17 gëzhoja brenda dhe jashtë automjetit. Ishin këtu në kryqëzim në shtëpi. Po, dalëm. Çka ndodh? Do të bëjmë maskaretë. Policia lokale vëri shoqërimin e disa personave në djeni për ngjarjen. Djemtë e viktimës, Julian dhe Elio Ymeraj, 2 vjet më parë u akuzuan dhe u arrestuan si të dyshuar për vrasjen me silenciator të inxhinierit të naftës Koli Veshi. Por në fund të shtatorit të vitit kaluar, gjykata e Fierit I shpalli ata të pafajshëm. Atëherë reagimi familjarëve Veshi ishte I ashpër. Ne ka parë me një sy tjetër. Më kanë dhirr burrin atë vllain e burrit për jashtë me shkelma. Nisur prej këtyre rrethanave për policinë dhe prokurorinë e Fierit, vrasja e agronimeraj të dyshohet të ketë për motiv gjakmarrjen, por kjo nuk është pista e vetme. Pak ditë më parë në qytetin e Beratit, një tjetër tregtar biznesmen pllakash spanjolle u ekzekutua.